kolegamat gjithju të cilët po na ndiqni drejt nga ekranet tuaja televizive. Mirë se takohemi në Argument. Tema e debatit të sontëm është pozita e opozitës shqiptare në Maqedoni. A ekziston opozitë shqiptare? Cila është opozita e Mirfillit? Pse lind opozit brenda opozitës? Aq më tepër kur kemi zhvillimet e fundit në lëvizjen Besa, e cila tashmë nuk dihet a është një parti me dy kongrese apo dy Besa me dy kongrese. Secili nga fraksionet respektive, pra edhe ai të Tovës dhe i Shkupit, e konsiderojnë vetveten si subjekt legjitim që përfaqëson lëvizjen Besa. Por cila është në fakt Besa e vërtet? Ajo që trashëgon vulën dhe papirologjin nga gjykata, apo ajo e cila trashëgon konceptin dhe ideologjin që besuan dhe votuan qytetarët shqiptarë në Maqedoni? Cili është krahu tjetër që pretendon të jetë Besa? A pritet të lind një subjekt i ri politik? Në këtë temë, sonte në studio, kam derin të flasë me politikologun Xhenis Sulejmani, mirëmbrëma, zoti Sulejmani, mirëserdhët në Argument. Opinionistin Artim Spahiu, mirëmbrëma, zoti Spahiu, mirëserdhët. Mirëmbrëma. Dhe analistin politik Selim Ibrahimi, mirëmbrëma, zoti Ibrahimi, mirëserdhët në Argument. Pyetja e parë, duke u bazuar në zhvillimet e fundit, zoti Artim, për ju, tek lëvizja Besa. Si mund, apo çfarë definicioni mund t'i jepet situatës momentale që po ndodh tek Besa? Kemi dy Besa me dy kongrese, apo një Bes me dy kongrese? Çfarë prodhon gjithë kjo situatë? Në fillim më lejoni që të gjithë shqiptarëve, ju gazetarëve të punonim më të vëdi dhe gjithë punojësive të medjave të uroj vendimin që sot qeveria mori për hapjen e televizionit, radios dhe programit satelitor 24 orë në gjuhën shqipe, i cili do të jetë një hapësirë shumë e madhe për të gjithë veten, të gjithë punonjësit e medjave siç theksova dhe një herë për gjithmonë të japin fund maltretimit të gazetarëve dhe të personelit teknik medjave që kanë ushtruar mediat private në mospasje mundësi që të gjejnë hapësira tjera në televizionet shqetërore. Lëvizja Besa, kur flitet për lëvizjen Besa, lëvizja Besa është një parti politike e cila realisht dhe në qëse duham të kuptojmë ditën e sotme dhe mos flasim këtë për pasojën, duhet që të flasim për shkaku. Dhe ku qëndron shkaku i gjendjes sotshme të lëvizjes Besa. Lëvizja Besa që në fillimin e vetë, me krijimin si subjekt struktural, të themi kështu, pa udhëheqje konkrete, dhe ashtu ishte edhe teza e tyre, u krijua me njëherë mbas zgjedhjeve të 2014-s, me një fuqi të atashme të VMRO-s dhe PMN-s, dhe në momentin kur BDI-ja për herë të parë arriti që të konsolidoj elektoratin shqiptar dhe votën shqiptare. Unifikimi i votës shqiptare, në ato momente, nuk e di se për çfarë arsye disa njerëz cilët në momentet caktuar ishin përkrahur edhe BDI-n, ndoshta edhe në ata zgjedhje të 2014-s, brenda 2 muaj filluan lëvizjet. Ku që arsia e krijimit e këtyre lëvizjeve duke mos pritur që të shohim konkretisht të paktën 6 deri në 1 vit se çfarë do të bëna e qeveri të cilën di muaj përpara ishin dhënë edhe legitimitetin. Që në atë momente krijimi i Besës në një moment të fuqishëm të VMRO dhe PMN-s dhe kontrollit absolut që kishte mbi palën maqedonave, duke si një lëvizje tendencioze nga po kjo parti që kontrollon gjithçka në shtet, që të futën hundët edhe të futën gisht duart edhe të politika shqiptare. U krijuan në çuditërisht, pa u krijuar si parti politike çuditërisht nga di fraksione, apo të themi kështu, di grupe besimi që për 10-15 vite, siç është grupi i besimtarëve që përkraheshte nga të ashtu quajturi selefinj dhe si që unë e kam cekur shumë shpesh është fusionim i shoqatave i organizatave humanitare të ashtu quajtur islamike të cilët para prakish kishin një divergjencë dhe një urejtje gjerë edhe në eliminim në aspektin fetar dhe kur vjen momenti të gjithë këta organizatat të cilët për vitet e tëra kanë futur pare në mënyra mjete në mënyra të ndryshme në Maqedoni, kuptohet,
me leje të dikujt, me njëherë u futën në skenarin e krimit të partisë politike. Gjithçka shkoi në rregull gjë në zgjedhjet e vitit 16. Zgjedhjet lokale. Zgjedhjet parlamentare e vitit 16, kur edhe për skaj tendencës të madhe, pa asnjë vizion, pa asnjë program, pa asnjë platformë, vetëm se me të vetëmin qëllim që të rëzojmë një parti që realisht ishte edhe konsumuar në pushtet 15 vjet, ata nuk bën asgjë tjetër vetëm se dëmtuan elektoratin shqiptar, duke bërë damin të njëra palë dhe diku mos arritur që të joshin shqiptarët dhe të bëhen alternative vërtet e qeverisjes brenda shqiptare. Filluan me njëherë zgjedhjet vitin 2017, zgjedhjet lokale. Po, megjithatë, ata fituan numër të konsiderueshëm. Fituan numër të konsiderueshëm. U bën opozita fort, patën 5 deputet, grup parlamentar. Shumë bukur. Po. Ata të gjithë këtë e fituan fal një demonstrimi të një moralizmi edhe në një nacionalizmi kombëtar dhe fetar, gjë që ishte e kapshme për një kategori njerëzish të sinqert, njerëzish të cilët ishin lodhur nga politika qoftë të BDI-s edhe të PDSH-s, siç më e u pas se ishte edhe i besuar i gjerë në vdekje i Sashë Mjalkovit, e votuan ata. Por çfarë ndodh tani me një herë pas zgjedhjeve? Edhe pse ata e votuan, veprimet e Besës ishin veprimet të cilat nuk u qidonin me atë çfarë ata flinin. Nuk u qidonin me parimet morale dhe parimet kombëtare, edhe, mund të themi, edhe religionare, të cilën e për të cilën e kishin përkrah populli. Që në fillim Besa u krijua me, që nga emri, nocioni Bes, u krijua me qëllimi për të luajtur me di segmentet shumë sentimentale të jetës shoqërore. Si që është Besa, që mund të parafrazoj, mund të jetë edhe simbolik e besimit, por edhe Besa si një akt ose një veprimtari e shenjë kontare, që në atë moment ata luajtën me emrat dhe me sentimentin kontarë dhe fetarë me qytetarët, gjë që pastaj, me një herë, pas zgjedhjeve parlamentare, filluan gradualisht që të degrimohen, që të bjerë edhe grimi, dhe tani më vetëm se filluan që të nxjerrin vetë, të gjitha të palarat, të akuzuar njëri tjetërin për tradhti, për babesi, për si themi, për zhonglime politike, për pamoral politik, dhe kjo u duk që në para zgjedhjeve lokale, kur kryetari administrativ, sepse Besa realisht ka funksionuar me tre lidera, themi, ka pasur liderin shpirtëror i cili ka ndetur në hije, ka pasur liderin politik i cili tani njihet është Zekeria Ibrahimi, dhe liderin administrativ që është Bilal Kasami, dhe ai administrativi doli në gara për të tovën, vetë fakti lideri shpirtëror që është në hije, para ishte përkrahës i partisë së Mendu Thaçit në zgjedhjet lokale në Dëto, dhe si që tani të gjithë e shohim se kush është iniciuesi i këtyre lëvizjeve. Normalisht, ndoshta është drejtë tyre dhe nuk duhet që të brëzimi në punë të mbrenshme të tyre, por kjo plasaritje është plasaritje e cila vjen si pasoj e djallëzisë dhe e demagogjisë që ata e treguan në raport me qytetarët në zi, parë si do mos para zgjedhjeve të 2016. Cila është Besa e vërtet? Besa e vërtet për mua është ajo Besë e cila do t'i ketë legitimitetin e qytetarëve, dhe më vjen keq se edhe kju pak e kur e prezentuat e prezentuat zëtë Besa ideologjikë është kjo dhe Besa me vula është kjo, për mua ishte pak diskriminuese për këta Besën me vula, sepse edhe ata e kanë ideologjin, edhe lideri i asaj Besë është lider që është kreator i asaj ideologjie, ndoshta tani lideri shpirtëror ka dhënë mendimin që të ndrohet ai administrativ dhe të gjitha janë në këtë kahje. Nuk ka asgjë parimore, këta asnjë konflikt nuk kam për program dhe vizion, por thjesht për ofiq dhe për funksion. Atare të ndëgjëm, zotë Ibrahimi, qarë është mendimi juaj, cila është Besa e vërtet? Pa ta shë që të futemi në kualifikime. A duhet të diskutohet se cila Besë duhet të logaritet si Besë nëse fiton vullën nga gjykata, apo ajo e cila e vazhdon konceptin dhe ideologjin e Besës që e prezentoi para popullit dhe mori votën, sigurisht?
Tani, ajo, do të jetë besë e vërtetë në cilën do të ketë pra qytetarët zënë nga votojnë. Zëret e arsme qoftë, kur të kemi të në mëgjë. Tani, si pas jush. Mirë, po, politikisht, pra, nëse do të basim forësën politike, pra fuqinë politike, tani si duket, po kemi një rikonfigurim të ri, pra në mesë partijës e vëdheqën nga Zoti Gashi, për dëshën dhe lëse dhe mamë, pra një rigrupim të ri, dhe nga në tjetër kemi Zotin Kasami, i cili tani duhet të mendoj se si dhe të luaj në këtë fusht, pra të rejnë të kryuar nga grupimi i kresuar nga Zoti Gashi, për dëshën dhe lëse dhe maja. Dhe tani këtu duhet parë dhe si dhe të levizin ata në teren, pra si dhe mos në të tofë në Gostivarë, si krasuar me Shkupin dhe Kumanovën, pra përsej për këtë elektoratit. Kjo është me rëndësi për levizion vese amatej, si proces gjithësor, këtë në varë nga gjikata, kujtë dhe që a vullat. Mi po, nga një pikpamje përgjithshme, kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi është në tarmin ka dhe të votojnë të qëtë një votusit e levizion vese. Si dhe të veprojnë me të tje votusit, ata të cilët i besuan dhe e votuan lëvizje Besa si unike, si një lëvizje Besa. Dhe tani me këto përqarje dhe me formimin e dy fraksioneve, a mendon kush, cila është kush mba më përgjëtsim për këto? Tani qytetari cilës Bese duhet t'i besoj? Tani është herët kjo, sepse në rase historikisht parti politike janë përqarë, nësë ju kujtojt rasti vitit 1994 në mesë prosperitetit dhe përdëshës lëvijës e mendothacit në atë kohë, doli që nga një përqarjo kryua një partia që fëqishme pas tre viteve ato arritë në pushtet. Shku që dhe qyretarë shqiptarë, votuasit shqiptarë, votua në përdëshën. Në fakt dhe arritë në udheqja të është me përdëshës të kryuaj politikat të reja dhe të marë pushtetin. Tani për tani është herë që të flasim se si dhe të lëvisë elektorati i Besës në cilin grabë. Mirë po duhet parë dhe grupimet e reja në cilin kryuan që për radhitën nga njëra anë dhe si ta dhe të konkretisht dhe të me thënë nga ki grupimi ri, si këta dhe të lëvisit në teren në sidomos në Pallok. Gjënis, cili është mendimi juaj? Qëndrimi im është se dalimi mes këtyre dyjove është se njëra e ka legitimitetin, ndërsa tjetra e ka legalitet. Cila ka legitimitetin? Cila ka legalitet? Legitimitetin, si pas meje, edhe nga jo qëfar kanë deklaruar vetë besatarët e Shkupit, është se ato posedojnë numrin më të malë të kuvendarëve. Numri kuvendarëve automatikish pasqyron legitimitetin. Ndërkaq vullat dhe zyra që ndronë tek besatarët e Bilal Kasamit. Do të thotë tani përveç dalimeve në mes legalitetit edhe legitimitetit, këtu ndasit se lohen edhe në atë se besatarët e njërës palë dhe tjetërës mbajnë flamujt e bajraktarove të cilët udheqin me këta dy grupacione. Do të kisha dash të bëj një retrospektiv. Lëvizja Besa u formua dhe në moment kur prite që do t'jepej goditja përfundimtare Bashkimit Demokratik për Integrim dhe përshtypja e parë ishte se opcioni dur do t'jetë me gjazë bashkimin në mes Aleancës për Shqiptarët dhe Lëvizjes Besa. Një gjë e tillë nuk ndodhi dhe këtu u dëshpruan edhe numri i madh i elektoratit, të cilët edhe dëshmuan se kishin prirje dhe synime për ndryshime, sepse së bashku Besa dhe Aleanca për Shqiptarët kishin numër më të madh se sa Bashkimi Demokratik për Integrim, po flas për zgjedhjet parlamentare të fundit. Ndërkaq tani këto ndasit që ndodhen tek lëvizja Besa janë edhe një pasqyrë se njëra prej këtyre grupacioneve ishte fajtori kryesor për mos bashkëpunimin në mes Aleancës dhe Besës. Pikrisht, tani përgjithsinë nga ky këndvështrim, nga ky prizëm i tanishëm, kush është fajtori kryesor? Personalisht nuk e kisha marrë guximin të adresoj fajtorin. Për mua në këtë rast janë të dy palët fajtor. Dhe tani, thash,
përshtypja e parë ishte se s'mund të ketë fajtorë, formohet, po ata ende nuk i kanë qiruar e sapat atë mbetjet me zveti, prandaj. Dhe tani, ajo përshtypje e parë që e patën mundësi ta shfrytëzojnë, nuk arritën lëvizja Besa dhe mendoj se kjo lëvizje ditëve dhe kohës në vijim nuk do të ketë një shans të dytë për ta lënë atë përshtypjen e parë se është e ndryshimeve, është e lëvizjeve serioze, është e Besës apo çfarë do synimi tjetër. Sepse kur e merr besimin ndaj elektoratit dhe dështon në rrugtimin, në itinerarin drejt synimit kryesor që ka qenë aso kohë goditja e fundit dhe rënja nga pushteti i BD-s, atëherë rikthimin e shpresës unë e shoh si shumë të vështirë. Atëherë si shikoni ato përplasjet brenda dy fraksioneve në lëvizjen Besa? Qofshin në opinion apo përmes Facebookut, po ka përplasje realisht mes dy fraksioneve? Në kushte normale demokratike, në pluralizëm, çdo parti e re është vlerë shtesë. Edhe brenda një partie, çdo klan, çdo grupacion është një farë vlere, sepse edhe pse janë të lidhur për një ide, ekziston ndryshim apo dallim në mekanizmat se si të arrihet deri tek ideali. Po. Edhe mendoj se këtu janë nda tek mekanizmat deri te ideali, janë nda këto dy grupacione që i përmendi parafolsi, dhe tani të dy nga një flamur kanë dy flamuj tani, dhe kanë për momentin vetëm atë betejën brenda partijake. Ne tani jemi në një kohë kur shqiptarëve ju duhet një opozit mjaft e fort, sepse edhe më herë për edhe tasht, mendimi im është se opozitën më të madhe në Republikën e Maqedonisë e bëjnë gazetarët, mediat, për edhe opinionistët, dhe edhe jo që media dhe opinionistët nuk duhet të jenë bartës të opozitarizmit, mirë po pjesën më të madhe duhet të marrin partit politike. Mirë po partit politike duhet të jenë të unifikuar në frontin kundër pozitës. Me gjithatë, në një opozit pa qëndrim të unifikuar të përqarë, një opozit e cila miret me bajraktarizëm, miret me atërmbetje, mendoj se nuk do tjetë e denjë për ta ndryshuar, por edhe për ta përmirësuar pozitën. Qëfar është ajo që dikur e bashkoj lëvizjen Besa dhe doli aqe fort në zgjedhje parlamentare dhe tani për njerë unë da? 15 vite qeverisje të bashkimit demokratik me avantaj, me disavantaj në qeverisjen e saj, ka inkurajuar partit e reja që të jynë garës dhe që ta rëzojnë nga froni. Thash jo i rasishëm edhe numri më i madhë i votuesve ndaj opozitës. Gjitha partit politike dërim tani miren betën me BD-in, kurse nuk miren pak me vetën dhe me ato që duhet t'i japën qytetarit. Është mëkat që një numër që është aq i madhë për ndrim të qeverisjes të përçohet nga disa politikanë që zakonisht më tepër i spikasin ato ambicjet e sëmura, unë ju them, vetanake, se sa tentojnë që ta aplikojnë apo që ta shtynë në rrugtim të drejt dëshiren e aty numrit të madh të elektoratit që ishte për ndryshime. Zoti Spahiu, keni diçka rreth kësaj çështje të shtoni apo vazhdoj me një pyetje tjetër që është po ashtu interesante? Realisht çdo qeveri, opozita është pasuria e një shoqërie. Dhe të flasim tani në bazë të veprimit dhe në bazë të sjelljes së opozitës në politikën ditore, realisht themi imagjinisë ka opozitë. Opozita shqiptare nuk ekziston. Nuk ka asnjë alternativë. Asnjë reagim e më të vogël një reagim në shërbim të qytetarëve dhe për mbrojtjen e qytetarëve. Nuk është e thënë që çdo herë opozita të del edhe të kritikon. Por në rasti kur cënohet jeta, pasuria dhe shëndeti qytetarëve, ata duhet të jenë të gatshëm. Një rast konkret. Pa marrë parasysh se është një opozitë shëndosh, duhet të dilte në këtë moment dhe të thonte, o popull,
ta marim shembul ngritjen e qmimit naftës ku arriti për një vit. Edhe pse ata i përcaktojnë shumë instancat të tjera edhe përcaktojnë busa botërore, por një opozitë shëndosh do dilte të thonte, edhe këtë ta thonte, por thonte se ne jemi në supervizion të politikave të qeverisë, ne jemi në beshtetjen tuaj. Kemi tani buxheti kur u bë, cila nga partitë opozitare dori dhe tha një fjalë të vetme për buxhetin e majlisë. E kemi tani për mediumet reagojnë për në Ministrinë e Kulturës programin, cila parti opozitare doli dhe reagoi për ndarjen e buxhetit. Qoftë mirë, qoftë keq. Ne realisht nuk kemi opozit dhe kjo thash është pasoj e shkakut që edhe zotri Sela pastaj kur të vjen koha do ta sqaroj, janë komplet dhe veprojnë në mënyrë ad hoc, në mënyrë nomade. Jenë të bazuar mbi ideologjinë çaj brien sabaj, nuk i bjen akshami. Ose mbrëmja. Nuk ka vizion. Kjo është mungesë e jo mungesë edhe pjekurisë, por unë them mos qoftë edhe më e keqja, është edhe një thash prej çdo subjekt apo çdo organizat shumë varet edhe nga krijuesi. Tani mos themi krijuesi i Perëndia Zoti na urit, por ai i cili ka shtirë dhe i cili duhet t'ia dikton politikat. Fatkeqësisht mos qoftë ajo që sot ata veprojnë ad hoc në mënyrë se si dikush i dirigjon. Asnjë vizion nuk kanë. Unë nuk kam pa program ke partit opozitare, edhe pse kanë nxjerrur ca iluzionata kështu seminareske, nuk dolen me një propozim konkret dhe me një kritik konkrete. Prandaj them, fatkeqësia e madhe është e jona që nuk kemi opozit, edhe pse një pushtet 15 vjeçar i Bashkimit Demokratik për Integrim që vetë edhe periudha konsumon, por kjo situatë, unë mendoj se Bashkimi Demokratik për Integrim do të bëjtë pan poshtur në qëfë se opozita tona të cilën kështu të pa denja dhe të pa pjekura për ti përfajsu qytetarët ta. Kjo është me keqë, kjo është shumë për të ardhur keqë, sepse në qytetarët opozitarë të cilët kanë dëshirë dhe kanë frimën opozitare, sepse opozita nuk është as numra, nuk është as objekt, nuk është as got, as për të hangër, as për të pi. Opozita është frimë dhe ideologi. Këtë nuk e kemi partitë tona. Frimën opozitare nuk e kemi. Të gjithë luftojnë për të kryuar dhe për të dukur si opozitar në përgjësi, por në kulisa dhe në politikën kështu afagjate nuk kanë as i ndërtim opozitar. Kërë jemi, Zoti Ibrahimi, të Klevizja Besa, pse u desh tani, në këtë kohë, të bëhet kjo përqarje, edhe pse flitej në media, ndoshta me mujë, më herët se ka plasaritje, se ka mos pajtime, etjer, etjer, por pse pikrish tani, këtë vit, u desh që Besa të përqahet, dhe aqë më tepër duke e ditur se Macedonia, si në përgjithësi, qoftë në politikë bërjen brenda, për reforma, qoftë në planin e jashtëm, që duhet të gjindet një zgjidhje për emrin, duhet të antarsohet në NATO, etjer, etjer. Pse tani në këtë kohë, kur duhet të përqendrohet në procese shumë të mëdha, po përqahet? Pasi politika është interes dhe është lidur e të pushtetit dhe paras, pra nuk mund të zhidhim ko. Duhet të përshaj në 2016, 2017, apo vitin e arshëm. Kjo është aspekti i parë. Qështja ditën është se edhe krau i Zotit Gashi dhe i Kasamit po i mbështesin politikat e qeverisë. Përsa i përket reformave, po nuk është vetëm deklarativisht të mbështeten, ato duhet realisht... Po tani dhe të shojmë, edhe Zoti Sela dhe gjithë opozitët shqiptare, pra tani duke që gjithë kjo opozit që duhet të kritikuan të qeverin për politikat fiskale, ekonomike dhe për qofte dhe rreth qështjes e emrit, tani janë grupuar dhe artikulin që qëndërin me qeveritare. Tani është qështë edhe si kjo opozitët do të vazhëm ma tej. Mirë po... Duhet dhe në shansë opozitës për të ndoshta konsoliduar në gjatë këti viti. Po dheri më tani, përse për këtë televizis Besa... Sa janë gjasat reale për të konsoliduar opozita brenda vitit? Ta shumë varen nga qështë, që kemi qështë në emrit, të sinëm të gjithë pojën mbështesim. Ndërsa përse për këtë qështëve të brendshme, tani televizis Besa dhe ti duhet ko të fuqizohet. Mirë po, si që thashmë, dhe nuk është në zëgjën
nuk është diçka e pamundur, pasi e përmendë rastin e përçarjes së prosperitetit dhe PDSH-s në atë kohë që doli. Tani është ai faktor tjetër. Pse kështu opozita shqiptare, kjo është edhe përsa i përket leadershipit. Pra të gjithë duan që të kenë më tepër pushtet, të jenë në një pozitë, ndërsa çështjet kryesore ditore të qytetarëve të lënë anësh. Pra opozita shqiptare pa të rastin çështjen e emrit, propozimet nuk pashohen asgjë, të gjithë thonë kjo është në rregull ose çështjet ekonomike që i përmendi kolegu. Pra ka disa gjëra të cilat opozita mund të artikulojë në deklaratën e përbashkët të shqiptarëve që nuk u bën asnjëherë bashkë për ta mbështetur për ta çuar. Pastaj sigurisht çështja e deklaratës e cila u la në letër dhe asgjë më tepër, ashtu si nisi dhe pastaj të gjithë filluan që të largohen po nga këshilla atje. Shiko, çfarë është i gjithë, më fal, gjithë. Shiko, i gjithë storia, apo më themi, e gjithë tema epiqendra e teorike e lëvizjes besa, të ti krahët, është hirja në qeveri. Të ti thonë, unë do futem në qeveri, tjetëri, edhe par pi kraut tjetër do futem në qeveri. Pa të e patën shansin kur u formu qeveria, të di krahët futem, të di krahët duen, të di krahët të promovojnë hu futin në qeveri. Pse? Sepse, tani, pas puritarizmi që e treguan ata, dhe kur u dështoj e gjitha. Tani, unë gjeli që kategorin e njerëzve interesgjim dhe të themi kushtimisht të elektoratit në nevoj, ti genjen si njëra krah, tani deli dhe unë do futem qeveri, thot, që të mos ketë antarësi krau tjetër kur do e mbajmë 24-shin, edhe e thot, unë do futem qeveri sepse e është me PDSH-n, kështu që i vizioni i vetëm është e atyre dhe proklamimi i vetëm i tyre për të mbajtë elektoratin është futja në qeveri. Do me thanë, e kemi tani, ndoshta nuk është edhe për ta kritikuar, shumë vetë edhe e kam votuar shqiptar, por e kemi bë politika, këtë Zoran Zaevin, e kemi bë me të vërtet një gjongler të fort me fatin e shqiptarëve. Këtë në jamunsojnë, kështu në mënirë eksakte dhe mënirë të prerë jamunsojnë një opozit e papjekur që nuk din që si të cilët me politikat madhore në shërbim të kombit vetë. Sa qëndrojnë tezat e Zotit Gashit, të cilët me njëheri dhe asa po uzgjohë si kryetar i besës së Shkupit, që qarqet të caktuara, shërbime sekrete, partit të tjera politike kanë dikuar në përqarjet mbrenda lëvizjes besa? Në qëfë se tani mu një gjënë... Po të dëgjoni Bilal Kasamin, edhe aji ka tezat e tia për... Dhe ata të gjithë flasin për qarqet e mbrend, unë mendoj se të gjithë flasin për qarqet sekrete brenda partisë të tyre, brenda kryuzve të tyre. Se nuk kishte, nuk ka askush të ishtë, si kur do kishte qenë në tendenza për shkatruar besën nga ndë një partiv, të themi kështu tani konkretisht BDI-a që ishte në pushtet edhe në periudhën e kër u kryua besa, dhe tani duhet të kuptojmë se në atë periudh, kur nga pushteti fjalla e lirë dhe kontroli medjave dje si sa i reptishte, besa tani, ndoshta më hemër tjetër, kryuan televizion. Dhe kush i lejojnë atë kohë të kryojnë televizion? Si kur të kështë dashu, Bashkimi Demokratik për Integrim, që t'i dëmtonë dhe ato të dëmtonë dhe që në atë periudh, para si të filonin, që të kryoj funksionimin e tyre. Pra ndaj them, ata të gjithë aludojnë të shërbime sekrete të mshefta brenda besës. Tani qarta zi, ne nuk kemi aldhë të gjithë të bëjmë politikë. Qarta zi dje se Bilal Kasami ku aludojnë. Dhe këta ku aludojnë. Kështu që më vjen shumë keqë që besa nuk ka, as kush ka as një lojnë ndikimi përvec se ata cilët unë i qyta paret lidere shpirtro, nuk ka as një ndikim të jashtëm për shkatrimin e besës përvec se faktorit sekret brenda lëvizet bresa, ose faktorit prapavijes. Dhe fatkecia më e madhe është që të gjithë tani jemi bë kush më shumë të jafrohet Zaevit. Dhe kjo mua më brengos temase. Të gjithë jemi orientu se kush do të bëhet ma afer me Zaevin që të mban elektoratin e vetë. Në qovë se elektorati shqiptar e jemi duke i kriju një kultur kështu miskine edhe themi kultur
profiterash, atëherë me keq qartë të themi se në zgjedhjet e ardhshme partitë shqiptare nuk do të kenë më fuqinë e duhur që të mbartin proceset shqiptare në rrugën e duhur. Është fakt edhe se nëse mund të ndërlidhem edhe të plotësoj në pjesën e fundit se ecja e prijezve të partive politike shqiptare dhe afrimi me zotri Zev më shumë i dëmton partitë politike shqiptare dhe elektorati do të bindet se ai që ka shkopin magjik edhe mund të zgjidhë çdo problematik politike në Republikën e Maqedonisë është vetëm Zoran Zaev dhe askush tjetër dhe prandaj edhe numri më i madh i elektoratit do të kanalizohet drejt lidhjes social-demokratike të Maqedonisë. Kjo çështja apo përkufizimi se çdo parti politike shqiptare e formon shërbimi sekret dhe çdo parti politike shqiptare kur vjen deri te plasaritja apo ndarja ndikon prap shërbimi sekret, është vetëm çështje për të ikur nga ajo që është më esenciale, nga problemi thelbësor, që për mua unë e përkufizoj si tribalizëm. Në partitë politike shqiptare, më tepër është i kultivuar ai sistemi fisnor i organizimit dhe demokracia, është vetëm një si them, një term apo një teori që dikush diku e ka lexuar, dikush diku tenton që ta aplikoj, dikush diku nëpër emisione çdo muhabetin e dytë apo tretë gojen plot me demokraci, ndërkaq kur të vi puna për zgjedhjet të mbrendshme, gjitha kandidatët, por edhe kuvendarët deri tek kandidati për kryetar partie është i deleguar dhe zakonisht kemi vetëm një kandidat i cili është për kandidat për kryetar partie dhe në vend se ne apo kuvendarët të mund të votojnë 2 apo 3 veta, ato duhet të votojnë me pro ose kundër. Kjo pro ose kundër mund të jetë një farë demokracie, po mendimi im është prapse më tepër shkon ka tribalizmi se sa ka demokracia. Unë shpesh në paraqitjet e mia, por edhe në shkrimet citoj Karl Popperin, i cili thotë se neve na duhet një revolucion shpirtëror. Ai me revolucionin shpirtëror nënkupton kalimin nga tribalizmi, organizimi fisnor në atë demokratik. Dhe ne as nuk po mundemi që t'i afrohemi i këtij revolucioni, ose ndoshta edhe nuk po tentojmë që të bëjmë një revolucion të këtill. Prandaj edhe sepse në qoftë do të kishim parti me frymë brenda partiake demokratike, klanet do të funksiononin apo fraksionet do të funksiononin si vlerë shtesë brenda partisë dhe jo në çdo parti, duke filluar edhe te Bashkimi Demokratik për Integrim edhe te Partia Demokratike Shqiptare, tani edhe Televizia Besa, çdo tentim për fraksion rezulton me ndarje. Dhe mendoj realisht historikisht ne kemi shumë çka për të mësuar nga pluralizmi në Republikën e Maqedonisë, mirë po ne në vend se të mësojmë, ne i përsërisim, ne ngelemi dhe apërojmë mbrapa. Kemi para politik apo politik të mirëfillt? Për politikën vlenjë e njëta ajo që thash për demokracinë. Gojën e kanë plot me retorik, po ajo që shohim në praktik, ajo nuk ndo. Politika ka për synim të mirën e përgjithshme. Cek edhe më herët, rrugtime deri tek e mira e përgjithshme mund të na dallojnë secilit nga ne, por ne duhet të tentojmë që ato mangësi që i kemi ti mbushim si ajo forma e mozaikut që formohet për ta krijuar atë politikën e mirëfillt. Dhe shumë vështirë të mbushet mozaiku. Unë mendoj nëse 26 vite ngelemi në këto lëndë mosimore, atëherë është tur për neve dhe mendoj se duhet përfundimisht mësuar diçka. Ajo çka unë e shoh nga këndvështrimi një politikologu të ri është se ne shumë pak jemi teorikisht të arsimuar, sidomos në aspektin politik. Nuk e di pse edhe ku është edhe ngurimi i kolegëve të mi si politolog që shumë rrallë dalin me qëndrimet të tyre. Unë shpesh them
ajo që është një mjek për trupin e njeriut, politologët do duhet të ishin për politikën, mirë po ata që janë, si them, i thartë të bajraktarizmit, shumë e kanë vështirë të pranojnë një sugjerim nga një politolog në këtë rast. Sidomos kur dominojnë zuetat. Ai prijes i fisit është gjithmonë i gjithdijshmi, pavarësisht çfarë profili ka, pavarësisht, po mendoj, profilin profesional, edhe derisa nuk mësojmë të jemi shumë më tolerant ndaj njëri tjetrit, ndaj mendimeve ndryshme, ne do të apërojmë mbrapa. Zotë Selim Gjenisi tha që shumë pak ka demokraci në partitë politike në përgjithësi, po flasim tani në partitë politike shqiptare, tek opozita shqiptare, tek Lëvizja Besa, sa ishte demokratike zgjedhja e në kongres e kryesisë dhe liderit, apo kryetarit të sapo zgjedhur, Zotit Gashi? A është figura adekuate, ideale që të jetë kryetar i Besës së ardhshme? Çështja e fiseve, siç e përmendi kolegu, pra nuk është vetëm tek shqiptarët, partitë shqiptare, por edhe tek partitë maqedonase, pra para disa muaj ishte punë çështja e zgjedhjes së presidentit vëmëror. Ne po përmendim ato, vëmëroja është opozitë e fortë që tani ka ca kohë që po pengon, po bllokon. Tani është miratimin e ligjit të gjuve. Po. Kjo është çështje sa për shkurt që shembull të partitë politike maqedonase nuk ka ndodhur deri më tani një fraksion të dal me një parti tjetër të re. Parti të Petkovskit. Po, ama ajo ishte shumë minore dhe nuk është vretur. Ata qartazi i kanë të ndara bloqit. Ata janë dy parti shumë të forta, ne jemi 4-5 shumë të dopt. Ata janë ashtu vëlla se janë ndalut mendimin. Nuk kanë bikok misione destruktive dhe konspirative siç ne kemi ata, siç ne i kemi ata. Prandaj tash. Po nuk janë lule për t'ju hequr erë, domethënë. Jo, ata nuk janë ideal, ata janë po kur bëhet fjalë për çështje në klasën e parë, kombëtare apo nacionale, vetat ato janë gjithmonë bashkë. Ne jemi profesor, më fal se ta murëm fjalën urma. Tani zgjedhja e Zotit Gashi është çështje vendimeve të delegatëve, pra të cilët e kanë zgjedhur. Po, megjithatë sa ishte demokratike, në frymë demokratike, a është figura ideale, ajo që duhet të jetë në kryet të Besës? Ne si vazhguese nuk mund vendosen, mund themi që po ose jo, dhe kanë vendosur strukturat e asaj parti, të ati grupi, të cilën e kanë vendosur Zotin Gashi për kryetar, po ashtu edhe të Zotin Kasami. Prandaj them që duhet pak ko për të qartësuar gjëra se si këta dy lëvizje. Sepse ju pyes, sepse bazuar në deklaratat e fundit, pasi zgjidhet si kryetari Besës së Shkupit, tregon një politik pak më konstruktive, më i hapur për bashkëpunim me partitë e tjera, dhe një optimizëm se nuk duhet të shikohen subjektet e tjera politike si armiq, po vetëm si oponent politik, dhe duhet të punohet bashkë kur janë në pyetje interesat e qytetarëve. Sigurisht, pikërisht në fillim e përmendë që Besa fillestare, si lëvizje, kur ishte, nuk i kishte këto principe. Dhe një ndër eksponentës kryesor në Qiva, në qovë se ne ashtu vetë që si që paraqitë i Besa se ishte është parti strukturaliste, nuk ishte parti lider, tani si që kemi BDI-n dhe që kemi si që është Alianza, atëherë në përgjësia ti është gjithë strukturës. Dhe në qovë se ata thonë se vendimet i kemi në marur në konsultim përgjishëm kështu, opo struktur horizontale, atëherë, pse duhet këtë jetë dëreqe, në qovë se nuk është adekuat Bilali, duhet gjithë struktura mësë jetë adekuat. Në rast të këtila, duhet ndryshet dhe gjithë struktura. Jo të zavendësohet një udhëheqës formal me një antar të pjesës strukturës, sepse pjesë e dështimit është edhej. Pjesë e dështimit është edhej, ndoshta nuk është e dështimit si që mund t'i shkruhet Bilal Kasamit humbja e drejt për drejt në zgjedhjet e Tovës, por si pjesë e politikë bërje dhe dështimit të përgjishëm për pjesës, është e gjithë struktura. Pra ndaj them se këtu mirë po, fokusi ka qenë gjithmonë tek pjesa se në shumë paraqitje, Zoti Kasami ka thënë se në qoftë se i humbë zgjedhjet do të bartë përgjithësi. Në rregull. Prandaj është dashur të qëndroj në atë fakt. Se ata vetë gjenis vetë e kanë thënë
se Bilal Kasami nuk është lider, është një kryetar administrativ. Por para kongresit do duhet të jetë dorëheqjen. Dhe para kongresit ashtu siç ka premtuar. Është drejt e tyre, por të thua se a është adekuati, unë mendoj se në atë pjesë, në atë strukturë, siç njihet pesha elita 5 e politikës shqiptare, të gjithë janë fajtar dhe të gjithë janë shkaktar për dështimin politik dhe për humbjen e zgjedhjeve të mesës. Çfarë mendoni ju zotë Selim? Historikisht nuk ka ndodhur që ndonjë lider ja dorëheqet tek Partia Shqiptare. Po prandaj edhe nëse ka dhënë dorëheqje kryesia sërish nuk e ka pranuar dorëheqjen. E ka kemi dhe raste të tilla. Sigurisht që edhe nuk prandaj këta zhvillime janë ashtu siç janë. Duhet par prandaj krau i gashit po të regohet ma fleksibil pra me takime që po i zhvillon me partijit politike dhe sigurisht që është edhe një figur ndoshta e re që të sjell në politikën në diçka më tjetër. Kjo nuk kupton figur e re, diçka e re, parti e re? Po, shiko, tani nuk ka rëndësi tani kush i ka vullet. Në rëndësi të tjetë në ndarmen për këta dy grupe se kush të mund të për të marrë më të për elektorat, më të për qëretar votues në zona shqiptare dhe si ta të reprezentojnë në politikën shqiptare. Sa mendoni ju për kongresin i cili është në prag të Besës, po kongresi tjetër i krahut të Bilal Kasamit? Si mendoni qa mund të pritet aty, sepse pritet sërish që rikandidimi i Bilal Kasamit për... Po kjo është një sindromi i përgjithshëm, pra, është që diskutojmë sonte. Tani, edhe që kemi një zhvillim të njëjtë. Sepse ata ndoshta gjykata do t'ua miratoj. Cili krah ka për krahje më të madhe? Vlloka më po përfundimisht te tani është çështja e qeverisë, sepse pas zhvillimeve në gjykata ka thënë pas 24 shkurtit, sepse gjykata nuk ka vetëm një kongres. Bëra këtë korrektes se pas 24 shkurtit do të parë se si dhe gjykata përfundimisht të veprojë dhe mos harrojmë se zoti Kasami u takua me kryeministrin pas tyre ngjarjeve, ashtu? Prandaj duhet parë edhe një panoramë më gjatë të zhonglimit të bërë më dhe pjesa tjetër ashtu. Po, duke prit në korridor. Objekt zhonglimit të kryeministrit janë bë. Madje edhe deklarata e sotme e kryeministrit Zajf që dyert janë të hapura për bashkëpunim edhe me krahun e Bilallit edhe me krahun e Afrim Gashit, kështu që po tani kush e ka pushtetin tani? Është Zajevi i cili po tani është. A mendoni se në të ardhmen do të ketë një bashkëpunim ndërmjet PDSH-s dhe krahut të Afrim Gashit, Besës Afrim Gashit, si ta them, nuk e di edhe unë, apo bashkim të dy subjekteve në një subjekt të ri, çfarë mund të ndodhë në këtë? Çdo gjë është e mundur, prandaj edhe nuk duhet të Si e vlerësoni ju vetë praninë e liderit PDSH-s në kongres, sepse partia ndoshta delegon përfaqësuesin e vet për të qenë si mysafir, por kur shkon, kur është i pranishëm vet një lider i një partie, çfarë nuk kupton ajo sipas jush? Ndoshta në të ardhmen mund të kemi ndryshim të strukturës, pra parti fuqizuar, më thënë, zoti Gashi, i duhet të tetohet dhe Gostivari, ndërsa sigurisht që PDSH mund të ndihmojë shumë kësaj ti krahut, pra krahut të Shkupit. Dhe tani duhet parë se si dhe PDSH do të manovrojnë këtë konfigurim ndër partijak. Tani preferencat mund të jenë të ndryshme. Prandaj duhet parë dhe si pas 24 shkurtit si do të lëvizë kjo parti. Si e vlerësoni ju Gjenis praninë e Zotit Taçi në kongresin e Besës Afrim Gashit? A ishte kjo si një falenderim për ato që njëri nga ideatorët dhe themelusit e Besës, zoti Adnan Ismaili, ishte në konventën e Partisë Demokratike Shqiptare, apo? Në rrethona normale, mendimi im është se piqet diçka që është gatuar më herët, ndoshta. Çështja e mysafirëve nëpër kongrese nuk paraqet ndonjë tregus. Shembull, edhe tek kongresi i VMRO dopomënes ishin dy pjesëtar bashkimit demokratik për integrim. Po, mendoj ka qenë. Po. Edhe, po, pavarësisht, desha them, po, shembull, as bashkimi demokratik për integrim dhe as partia demokratike shqiptare nuk ja dha naminin për ta formu qeverinë, edhe pse pa numerikisht ishte shumë, në fakt, dy deputet më tepër se lidhe social-demokratë.
prandaj po mundojmë ta pasqyroj atë në kështu si diçka shumë normale dhe si diçka e hapur, ajo që e përmendet edhe ju në pyetjen tuaj se tani edhe krau i Kasamit edhe krau tani i Afrim Gashit janë të hapura ndaj gjitha partive politike, ndërkaq nëse e kthehemi pak në retorikat e zgjedhjeve, qoftë ato lokale, qoftë ato parlamentare që ishin para dy viteve, retorika e tyre ishte shumë e ashpër ndaj njëra tjetrës. Pavarësisht tash pozicionet apo horizontet prej nga gjuanin me muhabetet të ndryshme, ndërka që tani... Po mos hyrja e besës në qeveri ishte pikërisht sepse BDI është pjesë e qeverisë me këto struktura të cilat i ka. Ato qëndrime të përpik në qëndrimet e tyre. Mendimi im është më shumë kanë qenë kështu qëndrime deklarative dhe jo shpirtërisht të sinqerta, sepse që në atë moment, tani kuptojmë edhe nga deklaratat e ishte zotri Zejdi Regjepi, por edhe Afrim Gashi, se njëra prej këtyre palëve ka qenë kundër hyrjes në qeveri, por e keqja tash për ta gjetur prap atë që e përmendëm në fillim fajtorin, se të dy palët e akuzoj njëra tjetërën se është fajtore për mos hyrjen e vetë. Është skandal, është... Pra ndaj tash edhe në fillim se fajtori nuk dihet, din vetëm ata. Ato do duhet të kishin argumente më tepër për atë që e thonë. Unë jam i thtari faktit se zotri Zaev, apo kjo qeverisje të një BDI dhe LSDM duhet të përkrahet nga të gjitha anët, qoftë edhe nga opozita, për faktin se kemi shumë problematika shtetërore që duhet deri verës të zgjidhen. Është çështja e antarësimit në NATO dhe është për mua çështja më e rëndësishme miratimi i ligjit për gjuhët. Dhe kjo kërkon një unifikim të shqiptarëve, edhe për çështjen e NATO-s, edhe për çështjen e... Kërkon unifikim të shqiptarëve përmes votës, po jo dhe me... Nuk duhet të harrojmë edhe ato elemente që i përmendën para folësit, ka pasur shumë politikat të kësaj qeverie që është dashur të kritikohen. Kemi rastin e gjyqësorit, kemi rastin e prokurorëve, tek rasti i Almirit, ku prokurorët votojnë në baza etnike dhe partit dalin deklarativisht dhe prononcohen për këtë rast, por si pas me e kjo nuk është e mjaftueshme, rastet si Almiri do duhej gjithmonë në basë mendimit tim, gjdo ditë të protestohet para gjykatave dhe para prokurorisë, sepse është një rast të jetë ndryshëm, dhe një rast që ka indikacione dhe nëzitje etnike, është në një vend multietnik për një rast, i cili rast nuk ka ndo një pet etnik, dhe duhet të gjykohet drejt, në basë drejtësisë, duhet të sundoj ligji, ndërka që prokurorët ndanë në baza etnike dhe për faktin se duhet apo nuk duhet të rikualifikohet. Dhe partit tona opozitare, por edhe partia që është në opozit, në qeveri, vetëm deklarativisht e vlerësojnë apo e gjykojnë këtë rast. Unë mendoj se partit politike për të treguar në një farë potence politike do duhet të ishin balë protestave kundër rastit të në fakt kundër rikualifikimit të rastit të Almirit nga prokuroria themelore e Maqedonisë. Atëre, zoti Artim, sa duhet partit politike shqiptare që të qojnë proceset atje ku duhet të reformojnë sistemin gjytësor tani me qëra lafi apo fjala për rastin e Almirit, apo duhet gjithmonë protestojmë në përrrugë? Realisht tani një frimë konstruktiviteti dhe një frimë ndryshimi drejt avancimit të çështjeve të cilat janë të kontestueshme dhe kanë qenë të kontestueshme me vite, kjo qeveri është duke treguar dhe jam të akord me Gjenisin kur thotë se këtu tani duhet gjithë bashkëpunojmë. Për këta ndryshime të cilat përmenden, si që është ndryshimin e gjyqësor, që është e emrit, por edhe ligji gjuhës, por edhe aty, duhet kërkon përkrahjen jo vetëm të opozitës shqiptare, por edhe të opozitës maqedonase.
fatkeqësia është se në këto momente edhe përpos fitores në zgjedhjet e 2016-s të VMRO DPMNE-s, e cila gjatë qeverisjes së vet dregoi dozë të fuqishme nacionalizmi antishqiptar, themi, mos themi shovinizmi, shqiptarët të gjithë ulështuan dhe e votuan qeverinë apo bën pjesë e qeverisë së Nikola Zaevit, edhe pse ishte humbur, duke thirrë kështu Zoran Zaevit. Duke thirrë kështu edhe parimin i cili ishte ndërtuar për 10 vite, që ishte një parim shumë racional dhe që përfitironte identitetin e shtetit. E thien vetëm se për hir të një politike e cila kishte ngecur si në të gjitha aspektet dhe ishte sistemi ishte i kapur në të gjitha poret e saj. Vetë lideri i partisë, zoti Ameti, e pranoi sepse ai vetë tha, kemi gabuar ndoshta dhe na xhaboi populli. Po. Edhe prandaj të gjithë partitë u orientuan dhe e votuan edhe Zoran Zaevin. Tani ka frim për ndryshime në aspektin pozitiv, mendoj se shenjat janë treguar nga kjo qeveri se nuk ndiqet më nga apo nuk implementon më politika diskriminuese antishqiptare, edhe pse ka dozat vogla në format të ndryshme të cilat varen shumë nga personat të cilë të nivelit më të ullët të ku mundohet, sepse themi drejtën, ne këtu jemi në rolin e opinionistit. Qytetarët Maqedonas janë më të prirur dhe janë më të ushqyer me një dozë, prapë themë, së tamë shovenizmi, nacionalizmi në antishqiptarë, dhe pra të edhe fiton dhe vëmëroja. Pjesë të kësaj doze të këti sindromi e ke edhe të LSDM-ja, të cilët kur ndodhesh në procese dhe në përbalje për ndonjë avancim ose për dhe një pun të krire, e vërejsh dhe e ndjesh se edhe të ata në raport me shqiptarët ka doza nacionalizmi, por në përgjithsi, kërë mire në linjat të trasha, janë punët janë duke shkuar mirë. Mendoj se çështja e gjuhës e cila tha Gjenizi se është edhe më e rëndësishme për ne shqiptarët, edhe se ndryshimi i emrit edhe e NATO-s është në proces. Tani e zgjodh, fatkesia është se kemi një kukull president i cili në çdo moment të jetës ti ka qenë jo autonom, ka qenë një marionetë dhe që ka implementuar politikat e vëmëros, edhe në këtë rast e implementoj politikën e vëmëros, por shpresojmë që me ligjin e gjuhës dhe me ngritjen tani të flasim për ngritjen e kualitetit të përfaqësimit të shqiptarëve, jo më numerikisht, sepse edhe kjo nuk ka logjikë. Gjithë flasim për numra dhe kush nuk flet për kualitetin, sepse sot ne kemi kuadrët të cilët mund të na përfaqësojnë ndenjësisht në të gjitha instancët e shtetit. Këtu duhet që partit tona të orientojnë të gjitha politikat, që jo që përfaqësimi shqiptare ose të drejtat shqiptare të bëhen të radhiten në bazë të numrave, por duhet pak edhe me vlera kualitative, gjë që për fatë keqë këta vite edhe nga ka munguar, falë bajraktarizmit, si që ta edhe Gjenisi, që këntene partit politike indajnë edhe pozicionet apolitike, edhe pozicionet më të rëndësishme ku varet pati qytetarëve, indajnë në bastë numrit votave, në bastë bajraktarit i cili ka fitu votat, dhe shpresoj se prej, në që se vazhdojnë kjo linjë dhe vazhdojnë kjoj drejtim i politikë bërjes, besoj shqiptarët më duhet të që veti për përvjelin mangët dhe të punojnë për një mirëqenje më kualitative të jetës tyre. Kur jemi tek opozita shqiptare, si mund të reflektohet kjo situatë dhe një paralajmërim i zotit Gashi për bashkëpunim me Partinë Demokratike Shqiptare? Si mund të reflektohet kjo në punën e kuvendit? Sepse është tani është grup parlamentar për 5 deputetësh. Indikacione ka. Si do regulohet kjo çështje, sepse numerikisht 3 deputeti takojnë Afrim Gashit, apo Besës Afrim Gashit, dhe 2 i takojnë Bilal Kasamit. Dhe tani ato si mund të funksionojnë si një grup parlamentar? Indikacione ka, e the edhe ti pare, se më parë se ideologu dhe që në parazjedheve lokale dha indikacione dhe dha sinjale se Besa e
Besa e reformuar, se tani mos na krijohet ndonjë lëvizje për reforma në Besa, do të baj një qëndrim dhe do të shkoj drejt një bashkëpunimi me partinë e Zotrit Thaçi, dhe në rast se kjo do të jetë evidente, atëherë kjo Besa tjetër e Bilal Kasami do të vazhdoj bashkëpunimi me partinë e Zotrit Sela, dhe përsëri opozita do të ngjelet e përçar dhe e përçar. Dhe kur nuk do të ketë shansa, edhe në momentin kur menduan gjithë se mbas zgjedhjeve lokale edhe ashtu një bashkëpunim të shpifur që u munduan të demonstrojnë në raundin e ditë pasi humbën gjitha komunat në raundin e parë, edhe ai bashkëpunim tani mendoj se me këtë përçarje nuk e ka atë kualitetin dhe nuk e ka atë efektin që mund të kishte një bashkëpunim mes aleancës dhe me Besës, po të dija të unifikuara dhe të bashkuara. Kur jemi tek aleanca, Zoti Gashi tha që disi sikur e zbehu bashkëpunimin me aleancën për shqiptarët, edhepse nuk i mbylli dyert, tha që është i hapur si parti politike tani që të bashkëpunojmë edhe me aleancën, edhe me Partinë Demokratike Shqiptare, me gjitha partitë tjera, por Bilal Kasami nga ana tjetër disa herë ka thonë që ekziston akoma koalicioni me aleancën, të cilën e bën në zgjedhjet lokale. Kurse kreu i LRPDSH-s apo zoti Sela ka thënë që po pret të përfundojnë të dy kongreset dhe të shokon se cili do jetë vendimi i gjykatës, cila është lëvizja Besa që ai ta di me kë ka koalicion. Tani në qoftë se këta situatat e krijuara në moment mund të jenë refleksion i ndonjë politike paraprake, atëherë na rezulton se grupi i njerëzve, i funksionarëve apo i udhëheqësisë, strukturës udhëheqës së televizisë Besa që kanë qenë kundër bashkëpunimin të parazgjedhor me Lëvizjen Besa, me Aleancën për Shqiptarët, pas kanë qenë kjo pjesa tjetër që është akoma përfunduar. Besa e Shkupit, po, pas ka qenë dhe pas ka qenë indikatori kryesor për mos bashkëpunimin e Aleancës dhe unifikimit të blokut opozitar shqiptar. Zoti Risela e ka të drejtën e ti që tani, si që u bë, mendoj e unë, si që u bë faktor apo si që nuk u përzi fare në punët e mbrenshme të RDK-s kur ajo edhe pati këta plasaritjet para 2016-ës dhe Zoti Risela shkoj me partin e cila ishte legale, si që ishte me Veselin Memedi, dhe tani Zoti Risela nuk donë që të përsëri edhe në këtë rast që të përzihet dhe normal do të bëj koalicionin me partin e cila do të kesh oficialisht rolin e partin apo të daket edhe emrin dhe strukturat e Lëvizjes Besa, por përsëri edhe këtu e shofi unë një dozë dualitetit të Zotit Risela, dhe Zotit Risela duhet duke par edhe prezentimin e Zotit Risela në kongresin me një sekretarin e partis Zotit Elmi Azirin, dhe këtu Zotit Thaçi me prezencen e ti vetë, dhe si që dim se Zotit Thaçi çdo herë kur merë pjesë shkon si i tharë i bashkëpunimi dhe të bashkëpuntori të i forësi që ishte në kohën e Vomëros kur i bërtisnin vojvoda, dhe a ishte vërte bashkëpuntori i forëti, dhe këtu a jep sinjale se ka nisur komunikimi dhe mund të jetë drejt një përfundimi bashkëpunimi me i Lëvizjes Besa, me të Gashit dhe me Ndukë Thaçit, dhe këtu pjesë atjetër dhe ngellën Lëvizja Besa e Bilal Kasamit me Zotrin Sela. Zoti Selim, sa parti opozitare do numron opozita shqiptare? Tani, ku e shëkoni aleancën, në cilin kra? Në kraun e Gashit apo në kraun e Bilal Kasamit? Sepse a i ka një koalicion në zgjedhjet lokale me Lëvizjen Besa? Tani, kjo është ndoshta e vështirë për vetë Zotin Sela të përcaktohet se për cilin kra. Aq më tepër që edhe në atë parti nuk është që gjithçka është lule për t'i gjurërë. Edhe atje ka pak në qësi, sigurisht. Për gjithë politika shqiptare, ma gjithë me, është në haltë mathë, temi, dhe kjo tani po pasqyrohet në gjitha qëshet, pra, si që përme qëshet në emrit
çështje politikave ekonomike dhe pengesat në miratimin e ligjit të gjuve. Tani, si që përshirët, opozita shqiptare po fragmentohet gjitha ditës dhe nuk po s'ka fuqi politike për të artikuluar interesat e qytetarëve dhe ndoshtë edhe në të ardhmen qytetarët do të përcaktohen për parti politike në cilët është më fuqishme aktualisht. Pra, unë mendoj që këta lider duhet të mbajnë përgjegjësi se çfarë janë duke bërë. Ti, Gjenis, ju qarë mendoni qa po ndodhë në aliancë dhe ku e shikoni aliancën tani në këtë moment? Alianca për momentin mendoj qëndron e unifikuar, e sa e di në bazë informacioneve është në përgatitje si për të po, dhe ato kongresit. Nuk ka ndonjë plasaritje të theksuar. Por ka pak në qësi, sigurisht, me njerë pas daljes në qeveria. Në formimin e strukturave të reja, gjithmonë paraqiten problemet të këtila, duke i theksuar këtu prap ato ambicjet vetanake që gjithmonë dali në pa dhe asesi ajo e mire e përgjithshme të mbisundoj dhe të avras ambicjen vetanake. Mendoj, zotri Sela do të ketë shumë të letë me këtë bashkëpunoj, në rast se dëshifron se cila nga këto grupacione ka qenë kundër bashkimit të opozitës aso kohë, e cila prapë insistoj do të kishtë sjellë fitoren e opozitës dhe bëdia tani ndoshta do të ishte në opozitë. Mirë po tani është e qartë se nuk ka qenë synim rënja apo largimi nga opozita e bëdijës, me që ka shumë plasaritje, do thotë synimi i pari tyre ka qenë në kush i pari dhe jo rënja e bashkimit demokratik për integrim. Është vështirë të jipet një konkludim se kush me kë do të bashkëpunoj, duke pasur parasysh se partitë politike shqiptare në Maqedoni nuk janë të profilizuara ideologjikisht, që tani ne shumë lirshëm të mund të japim barazime se kush me kë ku do të përfundoj. Akoma janë parti tematike. Dhe nisur nga kjo gjithmonë, mendoj unë nuk e marr atë privilegj që të jap prognozime të këtilla. Prap qëndroj në atë se duhet mësuar shumë nga e kaluara, duhet tentojmë që fillimisht të profilizohemi si njerëz, pastaj si grup, si grupacion të mund të institucionalizohemi. Kur them të institucionalizohemi, partitë politike ti shikojmë dhe ti kultivojmë si institucione, si diçka tonat, por duke i shfrytzuar partitë politike për të mirën e përgjithshme dhe jo për si them një hapësir për një ngritje personale. Sot është një maksim shumë e mirë, sot shqiptarët ne kemi arritur të gradojmë vetëm, por jo edhe pozita tona. Më shumë jemi avansuar personalisht se sa i kemi avansuar të drejta tona në Republikën e Maqedonisë. Edhe atë avancim financiar. Unë jam i ri, ndoshta nuk e kam atë të drejtë ta sjellë këtë përkufizim, po nga ajo çfarë kam lexuar, temat që kanë qenë aktuale 91-shin janë aktuale edhe sot në vitin 2018, duke filluar nga emri, duke filluar nga ligji për gjuhën, duke filluar nga numri i përfaqësisë së shqiptarëve, jemi plus, jemi minus, duhet të jemi mbi 20%, duhet të jemi mbi 25%. Do thotë, njëta tematika më shumë se 27-8 vite qëndrojnë në retorika tona. Para mendo tash në qoftë se do të kishim mundësinë dhe jemi gjallë edhe pas 10 viteve ne të jemi të njëjtin vend dhe të bisedojmë për bajraktarizmat e partive politike shqiptare, duhet të bisedojmë për atë mbetjet e disa individëve. Në moment kur nuk kemi as ligjin e gjuhëve të sjellur në mënyrë të mirëfillt, mos flasim për gradime të tjera dhe për avancime të tjera, mungesa e përfaqësisë kështu më. Po. Dhe këtu kur përmendet hatërmbetjet,
bajraktarizmin, etj. Përmendët edhe ato që opozita shqiptare po të ishte bashkuar, do të kishte rrëzuar nga pushteti BDI-n. Dhe gjithmonë ka qenë ky pikësynim, që jo ti jepet diçka qytetarit me program, po qëllimi që të rrëzohet një parti politike që është në pushtet. Dakord, po a mendoni ju që gjithmonë politika shqiptare bazohet mbi teori konspirative? Do bëjmë kështu sepse do të arrëzojmë këto, po jo se do punojmë këtë mënyrë për të arritur drejt qëllimit. Kusë alternativë? Pa, kjo, për të arritur drejt përmirësimit të statusit të shqiptarëve në Maqedoni, të cilët kryefjala e çdo parti e politike është kjo. E konkretizova edhe në fillim, thashë kjo ka qenë, kjo ka qenë, kjo ka qenë teori konspirative. Dhe gjithmonë dështojmë konspirative për faktin se kjo ka qenë dëshira e numrit më të madh të elektoratit. E tash fakti se partitë politike tash opozitare, Lëvizja Besa dhe Alianca, fakti që këta dy subjekte nuk kanë arritur që ta kanalizojnë këtë dëshirë. Po nëse do kishin qenë në pushtet. Sepse këta dy parti politike të dyja i kanë pasur plan programe se veta i kanë pasur. Ktu qëndron se tani kur i kemi këto plasaritje, ne shohim se nuk ka qenë qëllimi as rrëzimi i BDI-s, as aplikimi i plan programeve. Këto e kanë pasur edhe dëshirën, i kanë pasur edhe programet. Problemi ka qenë kush i pari. Tani thamë, Lëvizja Besa doli nga përfundoi në dy grupacione. Njëri prej këtyre grupacioneve ka qenë kundër bashkimit me Aleancën për Shqiptarët. Do të thotë këtu i kemi tani tre grupacione. Të mos flasim edhe për plasaritjet pasaj që ndodhen edhe në Aleancën për Shqiptarët pas hyrjes në qeveri me zotri Vesel Mehmetin. Do më thonë, në moment kur ne presim një trunk, neve na dalin 4 dek të cëptuar. Shiloj Gjenis, falë, politika funksionën në bas të numrave në aspektin kompitativ. Shembull, tani të bësh për logaritin, si kur Besa të bashkohështë me Aleancën, do të amun të BDI-n, ajo dhe të ishte, tani të thuështi, më falë të marrë një shembull kështu banal, si kur Realin me Villarealin do bashkonin, do të amun një Barcelonë, do amirëshin një shampioni. Kjo logikë, mendoj unë se nuk duhet të funksionë. Nuk duhet, tani, në asnjë shtet, ne vetëm situata në 2014-ën, e bëri që BDI-ja të marrë 156.000 sa mori vota dhe 20 deputet. Jo, vetëm ta konkretizoj këtë. Shembull, mund nuk më vjen keq pse Lëvizja Besa dhe Aleanca nuk janë në qeveri me gjithat numër. Më vjen keq nga dëshira e elektoratit që të mos instrumentalizohet dhe mos të kanalizohet dhe vota e tyre që në shumë më e madhe se një parti politike të mund... Ku e dim ne vllaset elektorati i Besës do të ishte për bashkimin e Aleancës si kur ata të ditë bashkoshin? Prandaj lidha të dyët, sa se partit politike Besa dhe Aleanca dështuan në kanalizimin, në instrumentalizimin e kësaj dëshire. Dhe arsia ditë se... Nuk ka kur një farë konspiracionit, po është... Sepse ata u krijuan pa pjekuria e Lëvizjes Besa dhe Aleancës. Unë mendoj se ata u krijuan për të përçarë. Që në momentin kur u krijuan, qëllimi i tyre ishte përçarja dhe ndoshta tani të futemi në konspiracione të ndryshme dhe ai momenti kur unë përmenda në fillim se 2014-ën pas marrjes së votave dhe fuqizimit tepër të BDS-s, filloi misioni i përçarjes shqiptarëve tani ku si pse zotri Sela del kundër Mendullthaçit për një mekanizëm të cilën mendu tha që i kështë përdorur një vite më përpara për ta emruar atë përkretar komune, a i delë për gjeja për delegimin e deputetit. Do me thanë, ishte një situatë komplet e shpifur për të përqa dhe për të parcializu votën shqiptare. Dhe unë mendoj se nuk ka qenë barektarizmi, aq i madhë sa ka qenë vetë vizioni apo misioni i tyre i marë që në fillimin kur janë krijuar. Unë jam i sigurt, Gjenis, se edhe në të ardhmen, pa marë parasish, ata në kur nuk do të bashkohen, kur është në qështje përçarja votës shqiptare, por do të bashkohen, si që bashkohen në rrundën ditë, për ta mundur BDI-n. Dhe kjo, si që ta merita, në qëllimi atyre nuk do të jetë të rëzoj BDI-n, pa asë një alternativë. Jo, në shashën pyet, ave të shtrova si tezë. Po, e shtrova si tezë, nuk do të jetë të rëzojnë BDI-n. Fundja fundit të gjithë, edhe antarët e BDI-së mund të shojnë në një vizion tjetër. Pse, ne jetëm tu. Gjithmon nga aspekti se në kushtet
demokratike sa më shpesh që ndrohen qeveriset është më mirë edhe për elektoratin. Prandaj edhe pasqyroj këtë fakt. Edhe mendoj se nuk ka hapësirë këtu për çështje apo teori konspirative, sepse gjërat që u zhvilluan përgjatë këtyre dy viteve ishin aq të kristalta, çka shifet gjithçka. Është tamam një pasqyrim, edhe mbind edhe e betonon atë bindjen time se ne nuk kemi parti politike, kemi grupacione që unë i quaj fisnore dhe nuk zbesoj që edhe për shumë vite nuk do ta ndryshoj këtë. Nuk e kalojmë dot pragun këtë prag nuk e kalojmë. Kufizim timin bindje kishim para zgjedhjeve të vitit 2016 në zgjedhjet parlamentare ato afrimet e para në mes Lëvizjes Besa, pra po kthejmë, dhe Aleancës, Zjadin Sela insistonte që të kishin një të tretën, do më thonë në tre pjesë, RDK, Partia për Reforma, dhe Lëvizja Besa. Për Reforma dhe Lëvizja Besa. Me që, përmendet edhe ju në fillim, hovi i madhë dhe në përshypjet parë strukturimi shumë i mirë i Lëvizjes Besa, atyre ju dha një bindje se ata mund të afitojnë Bashkimin Demokratik edhe vetë. I kanë bërë ata me siguri edhe anketat e veta, dhe kanë menduar se do të përmbysin rezultatin pandimën e tyre. Mi po ne pam edhe u vërtetuam se sa shpejt mund të ndryshojnë konstelacionet në Republikën e Maqedonisë në zgjedhjet lokale, sa ishte ati një periudhë kohore shumë i shkurtur, Alianca për Shqiptarët doli para Lëvizjes Besa. Do të thotë që ndonjëherë edhe kur ndihesh më i madh në politik duhesh të bësh kompromis dhe duhesh ta viktimizosh atë ambicën vetanake, prapë potencoj për një synim që është një e mirë e përgjithshme që ka si target ndryshimin e qeverisë. Unë gjithmonë jam i thtari asaj se pushteti absolutisht edhe korrupton. Jo të rastishme edhe të ashtu quajturat bomba. Sepse në një qeverisje mbi 15 vite janë normale edhe çështja e korrupcionit, edhe çështje tjera, dështime, si thave, në shumë pore të ndryshme. Dështime këta që nuk do të vinin në qoftë se qeverisjet ndërrohen më shpesh. Prandaj unë gjithmonë thirrem në vetëdijen e elektoratit dhe i dënoj spaku me retorikë dhe nëpërmjet shkrimeve ata politikanë që nuk japin hapësirë ta kanalizojnë kërkesën vitale të elektoratit që është gjithmonë ndryshimi për të mirën e shoqërisë. Zoti Selim, çfarë mendoni ju në këtë drejtim? Se ju lam pak sinergje. Për hitë vërtetës, stabilitet politika të reguar dhe me tani bërëj, pra duke marë parasysh leadershipin, pavarësish rëmjes në zgjedhjet parlamentare. Tani edhe opozita duhet të marë, themi, shembul se qasja leadershipit është me shumë rëndësi, qoftë të këtë di partit politike shqiptare, për ndoshat në tarme për të bërë parti e para dhe për të konkuruar ndoshtat e BDI-n. Tani për tani ngjere për të parë se si këta parti do të zhvillohen gjatë këtij viti dhe ndoshtat si do të performojnë në zgjedhjet e ardhshme. Deri në zgjedhjet e ardhshme, cilat nga subjektet politike tani, cilat Besën PDSH-n, Besën në Bilalit, cilën shikoni në qeveri, si pjesë përbërëse e qeverisë? Tani të gjithë duan qeverinë. Është vështirë të themi që asë njëra nga këta fraksione, nga këta partijinë të duan që i lërinë. Pasi, si që dim, politika është interes dhe pushtetin është shumë i mirë dhe asë kush nuk përshëron të ngelet në opozitë. Janë teori, ata të cilët idealizëm... A ekziston opozitë shqiptare në Maqedonisë? Për tash për tash nuk ekziston. Tash për tash është në një... Të kryojnë në rida e sektor dhe vitalizëm. Dhe të shohëm që si... Unë mendoj se të gjithë do të të ndonë dhe fëllën qeveri, sepse shembu me i mirë ishte Zotri Sela. Tani u futë në zgjedhjet 2016, doli si doli, dytë dy deputet dhe një RDK-ja, edhe pse ishin bështetjen edhe të unitetit, u përfaqësu me tre deputet. Me numër votash rreth 20.000.
Tani, ka edhe faktor tjerë që ishte edhe rrahja në kuvende, dhe viktimizimi i tepërt, apo thurje lëvdateve dhe himneve, që ne dim shumë shpejt të kryojmë idole, pas taj vuajmë për ato idolet tonë, mundohemi të rëzojmë, sepse i kemi kryuar në momente euforike. Zotri Sela, edhe pse ishte pjesë e pushtetit, fitoj pati rritje në elektorat. Dhe këtë ne e shihnim në të gjithë nivelet e pushtetit. Sepse elektorati voton për të qenë në pushtet. Po, edhe kjo, tani të gjithë e panë se çfarë rritje do të dhe populli normal, një popull që ka shumë nevoja, që është imvaru për politike, që është imvaru për pushtetit, që kërkon çdo ditë për të krijuar perspektivën për krijimin e një familje apo përmirëqenjen e familjes, është i tiruar ndonjëherë që nga pushteti, një pjesë dhe ata duke pa. Do ngelin pa opozitë, do të jartim. Po tani kush do jetë opozita shqiptare? Unë mendoj se asnjëna nga këta parti nuk do hinë në qeveri dhe të gjitha mendoj se luajnë teorikisht. Këta sidomos të besa, luajnë teorikisht grupi i Afrim Gashi për të mbajtur peng antarësin edhe ata që duan të shkojnë të tjetë, por edhe pjesa, se janë edhe qështë numrash të cilat i konvenojnë në vetë lidhe social-demokratike. Unë mendoj se në qofë se do të kishtë ndo njëra dërment për të futë në qeveri, do të ishte më e mira, si shteti, që të tregojnë gatishmëri dhe pjekurri, që të përkrahë qeveria për çështjet shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me të drejtat e shqiptarëve dhe me të drejtat apo me avancimin shtetëror, dhe realisht kjo qeveri duhet edhe opozitë, e cila tene shqiptarët, ndoshta për skaj një opozitët fuqishme që kanë pala Maqedone, tene shqiptarët është inexistente dhe thuaj se akoma funksionojnë si në periudat e vitit 90, me parullat fuqishme, romantike, folklorike, me flamur. Unë mendoj se për të ardhmen duhet pa tjetër duhet të largohen gjitha këta parti politike dhe duhet të krijohet një opozit e mirë fillt, intelektualesh, njërit të ngritur, por jo me indikacione të huaja dhe me marionetizim nga faktor të ndryshëm anti-shqiptar. Në ka nevoj për një opozit, për një opozit fuqishme, për një opozit profesionistës, për një opozit njërës pastër, qarë të thuash opozit të alianca për shqiptarata, për me cilën opozit, të gjithë strukturën e PDSH-s, biles, strukturën më të degraduar të PDSH-s, e ketit e alianca, edhe nesër do aji u futë në pushtet. Qfar e mri me bëri? Në nuk në duhet ashtu loj opozit, në në duhet opozit e mirë fillë, njërës ishte pastër dhe të ndershëm. Nuk në duhet njërës të revoltuar nga mosmarja e pushtetit, apo të hidhëruar sepse i kanë rëzuar nga pushteti. Ne na duhet opozitë mirë fillt dhe gjithsa të krijohet ajo, unë mendoj se me këtë strukturë dhe me këtë garnitur politikanësh opozitar nuk mendoj se do të ketë shqiptarët opozitë. Gjenis, minutat e fundit. Realiteti nuk më jep hapësirë për ndonjë optimizëm të seksuar. Mjafton që këta protagonistë që sot janë në veprimtarinë politike, në skenën politike, mjafton që ti mësojnë leksionet e më parshme. Ajo që e folëm deri më tash, të mire si një farë sugjerime të cila dhëtë kryonin një farë itinerari në bas të cilës dhëtë lëvizin pasaj subjektet apo protagonistët e partive politike shqiptare në skenën politike që ka nevoj. Cilën opozita shikoni tani në si pjesë qeverisë në të ardhmen? Po thashu në... Besën e Afrim Gashit me PDSH-n, besën e Bilal Kasamit, të trija? Mendoj se, thashu jam njëftari asoj se kjo qeverisje duhet të përkrahet, numerikisht në parlament. Me gjitha të, qeveria nuk duhet të lijet kështu të veproj si pas tekeve të saja, dhe duhet të ketë një zë opozitarizmi. Në kushte ideale do të ishte mirë që të krijohej një qeveri nënhije, çdo sektor qoftë i udhëhequr nga maqedonasit apo nga shqiptarët, të ketë edhe një ministër nënhije nga partitë politike shqiptare që janë në opozitë.
Mendoj se në këtë mënyrë partitë politike kështu edhe do të kalisnin njerëz protagonistë të ri në skenën politike, por edhe do të krijonin një farë kriticizmi më të theksuar. Dhe çdo ministër kur është i vetëdijshëm se dikush rri pas tij dhe për çdo veprimtari del nesër me ndonjë preskonferencë apo me ndonjë fakt se është bë ndonjë malverzim, atëherë normal që ministri do të ketë edhe shumë kujdes në veprimtarinë e tij. Unë shpesh ndonjë kur i theksoj këto gjëra. Por nuk jemi të mbritur me vedije aq lart sa për si ministri në Londër që për disa minuta që u vënua në seancë në kuvent dhe dorëheqje. Gjithmonë e mendoj atë frazën kur i them këto bindjet e mia se dikush do të thotë ja ky utopisti që flet. Mirë po, ne gjithmonë duhet pretendojmë atë që është ideale. Tash sa mund të arrijmë është diçka tjetër, varet edhe nga vullneti jon, varet edhe nga profesionalizmi, varet sa ne jemi të arsimuar në fushën në të cilën veprojmë. Ne nuk kemi profesionalizim në fusha të ndryshme, mos të flasim për politikën, prandaj edhe kemi dështime në sektore të ndryshme, ka njerëz të vënë në një pozicion nga pesha se sa është ai numerikisht me vota dhe jo nga pesha që ai bart si profesionist apo si intelektual i dëshmuar. Edhe derisa ne nuk mund ta dallojmë një profil nga ai bart si votave deri te ai bart si intelektit, do të pësojmë edhe thash do të merremi non stop me këto me vetveten. Gabime me hatërmbetje, çfarë tha Artini, çfarë tha Gjenisi, çfarë tha tjetër? Realisht, ndu të dalë të propozimi edhe tani pa ma parasisit se mund të shijet edhe si utopizëm, një parti e fuqishme dhe serioze opozitare, për mes departamenteve të cilat i kryon në partin e vetë, i kryon atë mini atë kryonisin, por fatkesia është të ne se të ne do të kryot 5 qeverinë në hije. Të partive opozitare. Të partive opozitare. Po, se asë një rizë bjetë dhe kortë edhe në hije të jetë slenë tjetin të jetë minister. Jo, unë mendoj për kundë razë atërë do të kënë shumë më letë, se për atë punë nuk paguen. Prapë do linë të opozita mre nda opozita. Atë punë do të avujnë punë. Lufta që ndronë për faktin e pozicioneve që sielin gradime dhe para. Dhe ka që për to, unë deri më tani asë në një debat, po asë në një retorik të ndonjë politikanit nuk kam asë se duhet krijohet një qeveri në nje. Se qeveria në nje kërkon punë vullnetare. Mos ta banalizoj ta shqiptarët për punë vullnetare shumë pak kanë interes. Si një dy fjali për fundë. Jo më falë, vetëm një përmisim të bëjë. Nuk falë. Shqiptarët gjithë bëjmë punë vullnetare, vetëm 5 vetë fitojnë politikë. Kështu që gjithë bëjmë punë vullnetare. 5 vetë fitojmë kapital. Shto e thoni nga përvoja? Jo, e kështu në përgjësi që ndodhe. Zdo të kemi qeveri në rije dhe atë shëqëri të idealiste, po duhet dhe në shumë që dhe opozitës dhe partive në qeveri që përnojnë për mërgjën e qeveritarve dhe ndoshta kemi një mërqenje më të mirë në Maqedoni. Unë ju falenderoj shumë për pranin të ajsonte në argument, besoj që shtjelluam shumë tema lidhur me opozitën, ndërko që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët. Pas pak, fillon edicioni i fundit i lajmeve në TVM2, ju vazhdoni të qëndroni akoma me programet tona. Ne shihemi të martën e ardhshme, mirëmbrëmje.